Jemi i vetmi vend, të themi, në pjesën e gjithë Ballkanit, apo mund të them dhe Evropës, që vitëm e parë kishim gjithë të det dhe s'kishim anije, asanije turistike. Kroacia ka 1/3 e turizmit vetëm nga pjesa e bregdetit, nuk ka brënda. Ne kemi bregdetin dhe nuk e kemi ditë të shfrytëzojmë, po mundohen të bëjmë portet e jahteve e tjera. Si kemi shfrytëzuar për turizm, e kemi shfrytëzuar për gjëra të tjera. Por derisa të bëhen këto, dakord, por ndërkaq ne jemi në këtë moment. Derisa përgatiten këto, ne kemi nevojë për ato misionet, për ato skillsat që diskutuam më parë që nuk i kemi gati akoma. Dhe do arrim që pas 5 vjetësh themi, po bon nuk kemi punonjës që të merre me pjesën e marinarëve, pjesët e ekuedionë, gjithë zinxhirin e vlerave të themi në pjesën e gjithë bregdetit dhe do themi përsëri hajde po marrim marinar të huaj, po marrim mekanik të huaj, po marrim element të huaj të gjitha. Pra në moment që ne kemi këtë mundësi për detin, është koha që kampanat që fillojnë vizin tani për ato ndërtime që po bëjnë, kemi portin po fillon në Sarandë, Vlora, Durrësi po diskutohet, Shëngjini po ashtu. Atëre kush do punoj aty? Prandaj thash që si jemi gjykundi për momentin. Kemi disa shkolla për pjesën e detarisë, është e Durrësi dhe e Vlorës, po vetëm kaq për momentin. Dhe është një numër shumë i vogël në krahasim me atë çfarë kërkohet. Dhe ndërkaq që është një ekonomi detare, ekonomia blu, e cila sjell të ardhura, ato që tha më parë Klitoni, kemi diskutuar goxha bashkë për pjesën e statistikave parë tëra, 90 euro për ditë ishte numri, është vlera maksimale e turistëve të huaj që ishin në Shqipëri në 2019-ën, sipas statit gjithmonë, që i përkese italianëve. Ndërkaj që pjesa e turizve që vini nga pjesa e Kosovës dhe Maqedonisë kishë shifra shumë të ulta. Gjithsesi ata ishë shpëtimi i turizmi shqiptar vitin e kaluar, po dhe turizmi brëndshëm. Por nuk do të thotë që do të ngelemi këtu. Pjesa e bregdetit kërkon çmime më të larta, e tjera, e tjera.